Vazhdojmë kryerjen e ushtrimit. Zoraqi këtu, nipi i kompozitorit shquar Nikolla Zoraqi këtu në parkimin paralel midis mjeteve. Në tre ndalime, tre kthime timoni kryhet parkimi paralel. Duke parë në pasqyrën e krahut djathtë të shoferit, bën ndalimin e parë të mjetit, kur goma vjen pranë piketës, në këtë ndalim kthehen rrotat djathtas, ingranohet marshi i ecjes mbrapa. Kur mjeti rrotullohet nga e djathta në majtë dhe në pasqyrë shoferit del targa e automjetit, emito kjo piketë e mesit, bëhet ndalimi i dytë i automjetit. Në këtë ndalim drejtohen gomët. Pastaj ecet me rrotën me mjetin drejt mbrapa, vehet rrota e pasme në vijën e parkimit e krahut majtë, kthe rrotat majtas që mjetin parkim. Nuk duhet të cenojë vijat e pandërprerë dhe piketat. Do kthej rrotat djathtas sa futi në kuadrat. Në fund, duhet të raportoj, të drejtoj gomët e makinës dhe të raportoj. Shumë mirë keni kryer ushtrimin, bravo, komplimente.